الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين القويم وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. Të gjitha falënderimet e plota dhe madhështia absolute i takojnë vetëm Allahut të madhruar, Zotit të vetëm të gjithësisë. Me bekimet dhe mirësinë e të cilit plotësohet çdo e mirë në jetën tonë kalimtare. Allahu Azza wa Jell i shpërblef të gjithat ata të cilët punojnë dhe angazhohen për të mirën e fesë të Tij, sa janë në këtë botë. Pastaj të gjitha salavatet e selamet mate për zemrët e ja dërgojmë sot në këtë ditë ma të mirit edhe ma të dashtunit të krijesave të Allahut, zotnisë tonë Hazreti Pejgamberit alaihi salatu wassalam, i cili e kishte dërt ndërtimin e xhamisë dhe i cili e shfrytëzoi xhamin për të lidh zemrat e besimtarëve dhe për të organizuar jetën e muslimanëve, për të na dëshmuar nëpërmjet sjelljes dhe veprës së tij se xhamia është qendra kryesore e organizimit në jetën tonë kalimtare. Na mësoi alayhi salatu wasalam se angazhimi për të punuar me pastërti dhe ndershmëri për ndërtimin e xhamisë të lartëson në gradin e burrave që duan të pastrohen, siç i përmend Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famlart. Dhe sa herë që vemi në Medinën e ndriçuar dhe vizitojmë Kuba Sherifin, atë xhami të dashtun dhe të shtrejtë, e përfiturojmë pejgamberin alayhi salatu wasalam të shpërvjelur mangësh duke punuar me të gjithë sahabët e tij për ndërtimin e xhamisë së parë në Medinën e ndriçuar. Të dashtun dhe të shtrejtë. Hytbeja e sotme është në fakt një homazh për të shkuarit, edhe një falënderim me zemër për të gjithë ata që punojnë dhe kontribuojnë dhe kanë dhënë dhe japin për shpinën e Zotit. Ju, një pjesë e mirë, e dini historinë e kësaj xhamie. Edhe jeni pjesë e angazhimeve, aktiviteteve, e dinamikës për zhvillimin e kësaj vatre të dijes, e të përkushtimit, e të harmonisë, e të dashnisë, e të vllaznisë në mesin tonë. Sa e sa kohë, e sa vite kaluan, dhe nga kjo xhami u përhap fjala e Zotit, e u ngrohen zemrat me përmendjen e Allahut subhanahu wa taala, e u frymëzuan breza e breza për të kenë njerëz të ndershëm e njerëz të moralshëm në realitetet e këtij qyteti dhe përtej tij. Sot ne e falim këtë gjumë të fundit në këtë objekt të dashtën dhe të shtrejtë, sepse që nga momenti i kësaj dite ne nisim punimet inshallahu taala për të bënë një xhami të re edhe më të madhe, edhe e më të pasur me objekte që i shërbejnë sidomos djemve dhe vajzave tona të rinj. Dhe në këtë kuadër, edhe për hatrin e djemve të ri dhe vajzave të reja, edhe atyre që nuk e din historinë e kësaj xhamie, më lejoni t'ju lexoj diçka nga ajo që pata përgatit këtu e vite më përpara për historikun e kësaj xhamie, në mënyrë që të përkujtojmë ata që nuk janë, me një falënderim dhe një mirënjohje të thellë, dhe t'i lutemi Allahut subhanahu wa taala për ata që janë dhe ata që vinë. Dhe t'i lutemi Allahut azza wa jalla që xhamia e Tophanës, ashtu sikurse e ka jetë gjatësinë e saj nga shekujt, të vazhdojë për shekuj dhe në këtë tokë dhe në këtë vend, të rrezatojë për herë fjala Allahut dhe dashnia e pejgamberit alayhi salatu wasalam, sa të jetë jeta në këtë botë. Allahu subhanahu wa ta'ala në nëzitë që të jemi falenderues, edhe thot në Kur'anin famëlartë, hel gjeza ul ihsani illa l ihsan, a nuk është vepra ma e mirë për falenderimin, për veprën e mirë,
mirënjohja dhe falënderimi. Kështu që të gjithë ata që kanë kontribuar për këtë xhami që e kemi sot, elhamdulillahi rabbil alamin. Shoft edhe një zerrë të vogël, Allahu i shpërbleft. Po janë shumë dhe ne nuk mund t'i përkufizojmë. Mirë po subhanallah, prej viteve e viteve i kam regjistruar disa emra të cilët ju, një pjesë e mirë juja, i njihni shumë mirë, disa nuk janë ma në mesin tonë. Subhanallah, le të jetë kjo një rahmet për shpirtin e tyne. Për shpirtin e nanave, për shpirtin e motrave, për shpirtin e babalarve, për shpirtin e gjyshërve, për shpirtin e vëllezërve, të cilët për vite e dekada e ndërshekuj kanë kontribu për xhaminë e Tophanës. E në librin tim, të botum në 2008-ën, i kam regjistruar disa prej atyre që ishin edhe njerëzit që ishin aktiv edhe dhanë edhe kontribuan për të mirën e kësaj xhamie në mënyra nga më të ndryshme që veç Allahu Azza wa Jall e din më së miri njëtin e tyre. Dhe ne teksa e falenderojmë njëri tjetrin. Nuk bëjmë asgjë vetëm se nxjisim fëmijët tanë, rinin tonë për të kenë kontribues për fjalën e Allahut e për fenë e tij e për xhamit e tij. E këtë mirënjohje do ta filloj sikurse e kam regjistruar me hoxhën tim të dashtun, dietarin e madh dhe bamirësin e dëshmuar Sheikh Bebi Sulejman Gavoçi, i cili ka dhënë një ndihmësi jashtëzakonisht të madhe materiale ose edhe materiale për restaurimin dhe zgjedhrimin e pamjes së kësaj xhamie. E për të evituar çdo lloj paragjykimi, e në mesin tonë nuk ka paragjykim. Emrat vijues kanë preferuar ti rreshtoj sipas rendit alfabetik. Prokurori Agron Bushati, edhe ka një histori shumë interesante me zotnin e ti, me erdi një herë në xhami për ta fale të gjuman dhe ju kujtohet dera e vjetër e xhamis, që sa herë hape i bate një zhurmë të të mershme. Edhe i vjen në xhami në gjysë të hytbes, po thuise, edhe hap derën dhe bate një zhurmë shumë e madhe. Në darkë, me mërë në telefon edhe vjen po shpesive, me thotë, hoqë të lutem, a mund të ulesh pak? Edhe unë ulem. Thëmë, që ka baba ki, thot, lutem hajde me mund, makinë. Thëmë, hajrin shala, edhe vim të këgjamia top hans. Allah, thot, hoq, une këte deren, du me endru për hirtë, Allah, të bajmë një derë që nuk e ka asë një gjami. Kjo që është sot. Ajo, kanë kalu vite e vite, por shikoni, ka njerës që mendojnë për gjamin e tyne edhe për diçka që noshta ne nuk nashkon nërmend. Edhe ne du të me thanë falemin derit. Zotni Ahmed Boksi, Zotni Ardit Bilani, Zotni Asrit Mishnuni, Zotni Bari Hyseni, Zotni Dilaver Muçaj, imami i kahershëm i kësaj xhamie, Zotni Burhan Osja, Profesor Enver Dizdari, Haji Esad Dini, Zotni Eshref Bilali, Haji Fation Kraja, Zotni Fatlum Faja, Zotni Fatmir Muça, i dashtuni i jonë Gazion Rusi, Rahmet Paste, Haji Gzim Cani, Zotni Gilman Lika, Zotni Gledjan Gojashi, Zotni Hamdi Dimnaku, Komandant Hivzi Bushati, Inxhinier Hysen Temali, Hoxha dhe imami i ka hershëm i kësaj xhamie Ilir Dizdari, Vlau Ion Kleves Kraja, i dashtu një kujtim Curri, Zotni Lalifer Muça, Zotni Latif Halili, Hoxha Ion i dashtu Zotni Lavdrim Hamja, Zotni Medi Muriqi, Zotni Medi Roji, Zotni Mehmet Murati, Zotni Muhammed Bilali, Profesor Muhammed Sokoli, Profesor Njazi Kazazi, Zotni Përtef Curri, Zotni Qerim Boksi, Zotni Rushdi Hoxha, Zotni Senat Kraja, Rahmetliu Skender Berberi, Zotni Skender Bilali, Zotni Skender Dizdari, Zotni Taufik Ymeri, Haji Vahit Hoxha, Haji Gjelal Sokoli, Zotni Gjevat Dimnaku, Zotni Gjezair Muça, Zotni Zamfir Muça, Profesor Zydi Mema, edhe shumë e shumë emra, sidomos emrat e të rinjve, të cilët duhen shkruar pas këtij vëllimi, sepse
kjo rrug edhe kjo xhami, subhanallah, janë shkru për të kenë dëshmitar të bamirësis edhe të përkushtimit në rrugën e dëshmimit si përkrahës të fjales e Allahut Azza wa Jall. Të dashtun dhe të shtrajtë. Është shumë rëndësishme me ditë edhe me kuptu se kjo xhami e ka jetën e gjatë. Edhe në këtë lagje prej shekush ka pas xhami dhe inshallah ta'ala kështu do të jetë. Në lagjet me historinë islame më të lashtë në Shkodër është edhe Tophana, në të cilën ne ndodhemi. Xhamia e parë së cilës daton në shtatorin e vitit 1617. 1617, pra 4 shekuj e kusur, tashti ka hynë në shekullin e 5, e cila që ndërtuar me shpenzimet e një bamirë si të quajtur Mustafa Efendi nga banorët e lagjes. Ka një histori shumë të pasun me besim, me përkushtim, edhe mjafton që emri apo toponimi Tophana, si kurse e shpjegon edhe Tahir Efendi Dizdari në fjalorin e ti, Tophana është vendi ku janë derdhur topat edhe janë përgatit ato si ju përmendët në kohën e të lavdishmit Sultan Muhammed Fatihut, Allahu e naltësoft. Hamdi Bushati përmend për Tophanën disa fakte shumë interesante. Thotë në mbështetje të selname së vitit 1892, Shkodra ndahi në 12 lagje muslimane dhe 2 lagje katolike. Me 15 bajraqe dhe numron Tophana, bashkë bajraku ka kenë, bajraku i pari Shkodrës. Rusi i madh, Perashi i vogël, Nocej, Parruca, Rusi i vogël, Perashi i madh, Dudasi, Ajasma, Baçalleku, Haxhi Resuli ose Qafa, Kuqi, Tepeja, Bërdica. Dhe me qenë se kristianët e qytetit dhe të rrethëve fusharake nuk merrnin pjesë ndër luftra, sepse pagunin gjizjen dhe ishin të përkëdhelur dhe të nderuar në mesin e shoqënisë, jo siç shkruajnë disa honxhobonxho, edhe e ndjekin propagandën e tyne dështake, ca të ngjashëm, nuk kishin as bajraqe me veti. Në qytet, Tophana zinte vendin e parë. Ajo ishte bashkëbajrak, siç i thoshte populli. E bajrak i parë në Shkodër, deri me ardhjen në fuqi të bushatlinëve, ishte Tabaku, atje ku është xhamia e Plumit, e manej u caktue Tophana. Ka shumë gjana edhe fakte interesante që duhet me i ditë dhe me i mësu, edhe mos me i harru për xhamin tonë, dhe do t'i ribotojmë inshallah ta'ala të përmledhuna, por ta përfundoj këte cak me faktin se ndër vite në xhamin e Tophanës kanë shërbyer me dhjetra hoxhallar, muezin, imam, vaize, hatib, të cilët me përkushtim janë munduar të përçojnë mesazhet e drejtës islame në xhamatet e ndryshme të kësaj xhamie dhe akoma vazhdojnë. Do të përmendim në shenjë respekti edhe si një rahmet për shpirtin e tyre, emrat e të nderuarve Hafiz Halil Tophana i parë, që ka jetuar në vitin 1793-1878, Hafiz Salo Hafizi i biri, Hafiz Halil Ymer Shami në vitin 1886, ka lindur në 1958 në Kandrujet, Hasan Abdul Spahia, Hafiz Halim Hajdari 1891-1965, Hafiz Fasli Ullishta 1881-1977, Hafiz Halil Salo Tophana 1884-1958, vllau i tij Salih Salja, muezzini xhamisë Tophanës e të tjerë. Zanin e të cilëve nuk arriti ta shuante dot as propaganda komuniste dhe as propagandat islamofobe që e pasuan atë deri në këto ditë që flasim. Po ashtu përmendet për zanin e tij, muezzini kësaj xhamie, i quajturi Muhu Velikaj Regjepi dhe Sulejman Sulejmani, e për këtë të fundit thuhet se ka patur një zan karakteristik dhe melodios, dhe thonin se Hafiz Sulejmani dhe zotni Gjodet Zylja në xhamin e Parrucës ishin zanat më të bukur në Shkodër në këndimin e ezanit. Do të nalem këtu sepse materialet për xhamin ton janë më shumë se sa kaq. Të dashtun dhe shtrejt.
E falim sot këtë të gjumat të fundit, edhe I lutemi Allahu subhanahu wa ta'ala për të gjithë ata që kanë dhanë, edhe vazhdojnë të japin për xhamin ton, dhe për çdo xhami në qytetin e Shkodrës. I falenderoj për zemërsisht të gjithë myftilerët e këtij qyteti, edhe kryetarin e madh të komunitetit musliman të Shqipërisë, myftiun ton të madh Hafiz Abrikoçi, I cili u ba sebeb së bashku me myftiun ton Haxhi Faik Hoxha, që ta kemi këtë xhami të bukur në këtë vend ku historikisht ka ekzistuar xhamia sikurse e përmenda. E pasaj të falenderoj për përkushtimin dhe angazhimin e tyre, vëllezërit e mi, myftilerët Haxhi Bashkim Bajraktari, vllaun tim Imam Ndriçim Sulejmani, të nderuarin studiuesin Ermal Nuria. Edhe I lutem Allahut Azza wa Jall me e fal këtë që flet për çdo taksir që ka lënë në hak të kësaj xhamie, por jo vetëm. Të dashur dhe të shtrajt. Imamit të kësaj xhamie, zotni Ferid Rilla, vllau im I madh, muezinit dhe të gjithëve I uroj çdo të mirë dhe Allah subhanahu wa taala e pranoft përkushtimin dhe angazhimin e tyre. Dhe lutem me zemër që së shpeti të mblidhemi për ta nisë xhamin e re dhe për të rinis aktivitetin në xhamin e re të Tophanës. Nga sot e shpresoj jo më shumë se një vit ju do të detyroheni Tophanalit me u fal tek xhamia medreses ose tek xhamia e dy vajzave dhe do të na bani halal për këtë dhe do të luteni sikur se do të lutem bashkarisht që Allah azza wa jall më na dhan marrësi që projekti I ri me u zbatu edhe më mirë se sa paraqitet në foto edhe dy minare të reja me ju shtu qytetit të Shkodrës nga ky vend e xhamia shekullore e Tophanës me u trashëgu e me u zbukuru dhe me mëngel gjurë me udhëzimi ndër shekuj për brezat që vinë. E pasaj të lutemi që shumë shpejt në mbarësinë Allahu subhanahu wa taala ose paralelisht me xhamin e Tophanës të nisim edhe projektin madhështor të xhamisë së re të Rusit. I lutem Allahut azza wa jall me na dhanë mbarësi edhe bekim në punën tonë e në angazhimet tona dhe falenderoj me zemër të gjithë ata që janë bërë sebeb edhe janë shkak që ne me emërit këtë ditë të gëzuar. Allahu ju dashur dhe ju beqatoft. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.